po i largojnë mobiljet e gjësën dhe tjera nga banesat në lojgjën Dardania në krye qytet. Këtë pun nuk po e bëjnë me dëshirë, por me urdhër të përmbaruesit privat, i cili po asistohet nga policia. 6 familje duhet të largohen nga këto banesa që i mbajten të uzurpuara për 18 vite. Me gjithatë, njëri nga 130 uzurpatorët e këtyre banesave po pretendon se krejt kjo po bëhet për interesa personale të komunarëve të Prishtinës. Nuk ka bazë ligjore për dëbimin e këtyre banorëve, por pretendimi është për përfitime personale të disa personave. Personalisht klanit Shmend Ahmetit. E një tjetër nuk po e konsideron veten uzurpator, por i strehuar dhe po këmgull që nuk do të largohet nga banisa. Jënë rast emergent, hala ka nevoj, këta më trajtu e mire, më këshyrë si banor. Unë i këmë gjitha drejtat në katon, atë e së këmë dërtu, këmë qëtu jem, jo më banor i Prishtinës, edhe nuk dal, do me jetu gjithë këtat luftës, shukë luftës i kam jenare me muë. Këta jenë bon pasunik, pëse unë e i varëfër, veqës këmë zërfua. Marë është, do të me orë shtitë. Unë e jam orë për drenisës. Banorët thonë se në kohën kur janë vendosur, banisat ishin të pa përfunduara teknikisht dhe se është dashur vetë të ndërhyjnë për të krijuar kushte jetese. Ndërmarja publike banisore ka në plan që të përfundoj punën që është lënë në gjysë më 18 vite më parë. Do të bëhet përfundimi i punëve teknike, do të bëhet pranimi teknik i aty në banesa. Pastaj do të shohim se si do të vazhdojmë procedura tjera. Zëdhënësja Ahmetaj po thotë se ishin disa kompani e institucione si Dogana, Ujësjellësi Prishtina, Qarku i Kosovës, MUP, RTS, Termokosi e PTK që i kanë paguar një pjesë të parave për ndërtimin e kësaj ndërtese. Edhe institucionet cilat e kanë kontraktu ndërmarje nuk është që kanë bërë pagesë. Rjedhimisht ato banesa i takojnë ndërmarjes. Por do të krijohet një komision i cili do të vendose çka do të bëhet me to. Në shtatorin e vitit të kaluar nga këto banesa u larguan 6 familjet e para. 6 të tjera do të largohen me datën 10 të këtij muaji.